Javën e kaluar ne pam që Shqipëria ka një plan ekonomi dhe sot Basha zbuloi se Shqipëria ka një plan edhe në arsim. Dua të shpjegoj shkurtimisht, së bashku me ju, disa nga pikat kryesore të këtij plani. Duke filluar së pari me dyfishimin e buxhetit për arsimin paraunivers në nivellet e vendeve të Bashkimit Evropian. Do të trajtojmë me respekt dhe dignitetin e merituar mësuesi. Rritja e pagave me 60% deri në fund të mandatit të parë, duke sjell më shumë të ardhur dhe mirëqenie për 35.000 familje të mësuesve dhe edukatorëve në arsimin paraunivers. Ne kemi parë se sa shumë dhe sa thellë është futur politizimi në arsim. Ne angazhohemi për depolitizim të plotë të tij. Jo me një arsim shtetror, por një arsim publik i aksesueshëm nga të gjithë. Jo më portale për propagandë, por standarde dhe transparencë në rekrutimin e mësuesve dhe drejtuesve të institucioneve arsimore në të gjitha nivelet. Arsimi i barabartë dhe gjithë përfshirës. Jo më një propagandë, një fjalë boshe, një premtim i pambajtur. Asnjë nxënës nuk do të lihet pas e diskriminohet. Miqtë e mi, pas 8 vitesh dështimesh, pas 8 vitesh rënimi të çdo hallke të arsimit, është koha ta largojmë ramën. Është koha të ndahemi me të keqen. Ne do të bëjmë ndryshimin e nevojshëm për të cilin ka kaq shumë nevojë Shqipëria. Me kryeministrin Lulzim Bashën, ne do ta bëjmë këtë ndryshim.